Ish banoria tashmë po e shijon jetën single. Vivi po shihet aktive me postime të ndryshme në rrjetet sociale. Edhe sot ka publikuar një imazh nga shtrati, teksa i ka uruar mirëmëngjesin djegëse të saj. E veshur me një këmish nate dhe pa makiazh, Vivi padyshim duket e bukur. Edhe pse u nda me Getin, blogerja po e vazhdon jetën e saj si mos më mirë.